Ministër, miq që i ka Gima e vllazëllokun në kryet edhe tri vota që nxon, kështu që ma djave konë më prap prap sa nxan. Prap sa nxan, bravo. Në emër të juaj, përshëndes të zotin e shtëpisë, Agim Bahtiri, dhe ministrin e Punëve të Brendshme Xhelal Sveçla. Ju urojmë mirëseardhje dhe juve edhe Xhelalin i urojmë mirëseardhje në Rozën e kolegun i vet, deputetin të Kosovës Agim Bahtiri, edhe i urojmë mirëseardhje edhe i urojmë sukses në zgjedhjet e 28 dhjetorit 2006. Bushallci, Lugina e Ibrit, gjithmonë ka qenë e fjalës, edhe tash do të jetë e fjalës, jemi të vendosur, jemi qenë të vendosur dhe do të jemi gjithë të vendosur. E kemi birin tonë, kandidat për deputet të Republikës së Kosovës, njëkohësisht edhe Xhelal Sveçlën, ministrin e Punëve të Brendshme, kemi prezent, gjithë kemi ardhur këtu dhe ne tregu se jemi votues, jemi kandidat të juaj, anëtar të një partie 116, edhe të listës buxhet të koalicionit, për ata kemi ardhur këtu edhe me dëshmu, me prezencën tonë, që jemi të gjithë, të gjithë, shumë mirë, dhe shumë tash edhe është të na gëzu pa mos, diaspora krejt tonë, vllazët tonë, që i kemi në disa diasporë, gjithherë për kujdesin tonë, edhe për të mirat tona, edhe për nevojat tona, tash edhe për, për syqetësinë, për të drejtën, për të vërtetën, kur do ta udhëheq shtetin e dashur që e kemi fitu me gjak, tash me numrin 106, kryeministra në gjithë. Fjalën do të merr një përshëndetje e shtëpisë. Atë ba. Viva! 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 Faleminderit shumë. Unë e di që e kom pas përkrahjen gjithmonë nga kjo unë, për arsye se i du me zemër dhe me shpirt, sepse na konë çdo herë bashkë, prej fëmijërisë e deri sot, dhe më lejoni që në emër të gjithë juve të përshëndes mikun tim, Xhelal Sveçlën, ministrin e Punëve të Brendshme. Të cili, i cili ka dhënë një kontribut të veçantë, sidomos për pjesën tonë, siç e dimi ne, kufijt administrativ të komunës. e përfshin këto fshatrat të Luginës së Ibrit në pjesën e jugut, në komunën e Mitrovicës së Jugut, por në atë kohë ju e dini që policia e udhëhequr nga Serbia ka qenë këtë pjesë tu dhe ju munduar çdo herë që ata t'i largojnë për arsye se është territori i jugut, por ju e dini se kush ka udhëheq dhe kush ka qëndruar prapa tyne, por me ardhjen e Xhelalit ka zgjat vetëm 3 orë. Ja kom pa një shkresë, mas 3 orë, policia ka ardhur. Bravo. Ju e dini se kontributi i Xhelalit, krye me Albinin, sa ajo është që jap urdhër, por ky s'u nal asnjëherë, kemi qenë së bashku në veri çdo herë, kemi kontribuar maksimalisht siç e dini të gjithë, dhe i kemi larguar ata të cilët çdo herë i kemi pas armik të përbetëtuar të kësaj pjese, po dhe gjithë Kosovës. Kështu që, Tani të jemi në një situatë krejtësisht tjetër, po mendojmë me vazhdue edhe 4 vite, ju e dini që me rëndësi të veçantë ka qenë ura e Ibrit, i kemi bo dy ura, do të bëjmë edhe urën e Gushofcit, e cila do të lidhë Vidimriqin. Ma kryesore për momentin që unë kam luftuar 2015-ën që të ruhet toka e shajtë e xhamisë së lumit Ibër, e cila dojshin me bo park të fëmijëve dhe tenis, aja pjesë, me dokumentimin tim të gjitha fotografia prej 1989 e kemi largu atë pjesë dhe e kemi lanë aja parcelë të e bashkësisë bashkësisë islame dhe tanit kryeministri ka pruar vendim që aja xhami do të bëhet së shpejti. Po ja, po ja bëjmë një nder Ne vllaut tonë që ka ndërruar jetë, që u kon imam 26 vjet në xhami, Vëlla Milazimit, i cili na ka lënë amanet dhe ka thonë me sy çelë shkojna dyja të shoh atë xhami aty. Dhe ky premtim do të realizohet qysh vitin e ardhshëm. Po japim fjalën ministrit pak, e pas ministrit do të bisedojmë vllazërisht dhe do t'ja thojmë fjalë të fundit që ne kërkojmë. Në një gjashin, i cili është një ndër ma i miri, po dhe ai që ka luftuar për këtë vend dhe për të trojet deri në pjesën e veriut deri në Leposaviq, T'ja dim fort se ka bo punë të jashtëzakonshme, po u fiksu fort. Faleminderit shumë. Të lënë në këmbë me këtë mirë. Faleminderit. Faleminderit shumë Gim. Ha, kolegi Gim, mos m'u duk sikur më largoj. Se na jena, na jena miq shumë të mirë, jena mas pari miq të idealit. Unë po du me ju kallzu kontaktet e para që i kena pasë. A, ky ka qenë kryetari i komunës Mitrovicës, Edhe pse ka qenë kryetar i komunës Mitrovicës si një subjekt dhe tjetër kena taku me Albinin, ja kena tregu në të Edhe masanej, po është e vërtet që kjo plaka na ka dhënë Sllovani në shofer. Po realisht që do fjalë, na ka thonë Gima atëherë që nuk shofer. Edhe u puna për Kur Serbia lypke, e ndërkombëtarët e mbështetën që me ndru kufijt komunal. Që i bjen që Gushofci, Vinovci, Suhodolli, Vidimiriqi, me kalu Me Mitrovicë të Veriut. Domethonë, dojshin që, që të komunat serbe me i rrit, me i zgjeru dhe pak, që me i kthy lumin Ibër kufi gjeografik, që në aspektin strategjik ka qenë jashtëzakonisht e rrezikshme. Edhe na kur patëm taku, nuk u duft shumë fjalë me fol, edhe Gima ka thonë këshyre, kthene kryt tjetër ka, merrnu me probleme tjera që të une nuk shoj pe. Edhe për mbledhje edhe nuk nuk e kam Se kur është vështirë, kur ki presion, kallzohet. E kur është kollaj, kur është lehtë, kur është vështirë, e unë e di shumë mirë çfarë presione ka pas. Edhe për çështjen e kufijve administrativ, edhe për çështjen e urës, edhe për për, për, për plot gjëra të cilat Serbia dojke me i betonu me të këqija. E na më ne u bënëm edhe ma shumë bashkë, edhe kena luftu në vazhdimësi. Tash, a, unë po ju them se veriu është i rëndësishëm jo vetëm për Mitrovicën, po në aspektin strategjik që është i rëndësishëm për krejt Kosovën, e posaçërisht për Prishtinën. Është se të kishin marrë Serbia veriu. Realisht qysh tash të kena ndreq rrugën, ushtria e Serbisë për 20 minuta që Po të menojnë, Prishtinali që është konë sigurt, nëse Serbia të konë. Prandaj, e arritura ma e madhe, që na Serbinë e kena qitë anej malit, anej Kopaonikut. Edhe i kena dhonë mundësi vetës që mu armatos, mu trajnu, mu përgadit, për çfarë do lloj skenari. Serbia ma i mirë nuk bëhet. Nuk ka ndryshu, që i moqmi. Që i moqmi që historikisht na ka shtypë. Historikisht ka ndru tokat tona. Po na Serbinë e zbusëm, veç tu fuqizu vetë. E për mu fuqizu vetë, na do të me punu shumë. Qashtu që kena punu, qëto 4 vjetë e gjysë. E kena marrë buxhetin për armatim, sa kanë shpenzuar ata tjerë 4 milion për 2 vjetë, na 430 milion për 4 vjetë. E halal. Ushtri letër. Po ushtri në terren. Nuk ka polici në letër, ka polici në terren. Prandaj edhe na shpesh kemi qenë në terren. Që mu bo bashkë me ta, edhe bashkë pastaj marrë të zgjidhjet më të mira për problemet të cilat i kena pasur. Unë po du veç edhe një krahasim me bo, e pastaj që është tha edhe Gima me bashkëbisedu. I kemi dy policë të vramë në veri. Enver Zymeri dhe Afrim Bunjaku. Të dytë janë heronj. Po, kur, kur është vra Enver Zymeri, pushtetet e kalume na ka thonë, a pe sheh që s'po bëjka. Kur u vra Afrim Bunjaku, na i kena thonë, a pe sheh që po bëjka. Neve edhe atyre. Dhe do të thotë me i zgjidh problemet e këtij vendi një herë për gjithmonë. Prandaj na duhet, unë pe di që të gjithë kemi me thonë botën një në gjashtë. Patjetër edhe edhe Gimi. Po na duhet Edhe ty, edhe ty. Por, kur qundri që tu, për besë nuk do të me fjalë. Do të telefonit me hi, me hi, a e kena harru naj kon, me fol me familjar, a e keni harru naj kon, e me farefis, me kojshi, e me shoqni shkollës fillore e të mesme, e fakultetit, e punës, të parë, dytë e tre. Në mënyrë që mi kontaktu të gjithë, që numrin e votuesve me shtu, që numrin e votuesve të lëvizjes Vetëvendosje me shtu, Që fitorja mos me konën se na jena të parë. Po fitorja me konën se na jena ma të mëdhaj se të gjithë tjerë bashkë. Përfshi edhe listën srpska. Me, me konstitu parlamentin, me bo qeverinë shpejt, edhe me i vazhdu punët e mira. Planet tonë, nuk përfundojnë me qikaq. Asesi nuk përfundojnë me qikaq. Ondrat e popullit tonë janë shumë të mëdhaja. është përgjegjësia jona me i plotësu që ato ondra të gjeneratave, gjenerata pa, para nesh. Që na me konë të përgjegjshëm për gjeneratat pas nesh. Që me ju lanën një Kosovë, Por jo vetëm një Kosovë, një komb shumë ma të fuqishëm se sa që e kemi që tash, një komb që është i pjatshëm me përball me gjitha sfidat. Mos me pas gajlen e sigurisë, mos me pas gajlen e mbijetesës, mos me pas gajlen e territorit, mos me pas gajlen e sigurisë. Faleminderit shumë. E me ju inkuraju që mos më nalë. Edhe në qysh po thot Anvili, jo mos lëshoni pemë, deri dilën e na s'kena me lëshu pemë asë një katër vjetë.